Mirëmbrëma në Top Story. Besoj do të jetë një nga Top Story të interesantë si maraton intervistash. Intervistash të gjitha që vlejnë me çdo pikë depresje sa i përket fushave që i përkasin individëve specifik të cilët flasin sonte në Top Story. Do të nisim me njëherë një bashkëbisedim me Tomo Realizotin, deputet i Partisë Demokratike, një figurë e cila në fakt ka ngjyrime të vërteta të një individi intelektual që i qaset politikës me një unicitet të vetin. Nuk ka asnjë kompleks nga profesitë e huaja në Shqipëri, megjithëse është një njohës shumë i mirë i marrëdhënieve ndërkombëtare, ka jetuar dhe ka qenë profesionist i lartë në ambasadat shqiptare, kryesisht në Gjermani, dhe është një, le të themi, një njohës i kulturës dhe gjuhës gjermane, ashtu si të rrallët janë në Shqipëri. Këtë e nisa vetë se pak për të intriguar në botë kuptimin e Tomo Realizotit, për cilin unë kam respektin tim sa i përket qasjes së tij kur bëri zgjedhjen drejt majorancës së Partisë Demokratike, por për këto do të diskutojmë më njëherë sa po ta drejtoj kamerën tek Tomori. Në pjesën tjetër do të jetë një intervistë ekskluzive për Top Story-n dhënë për Eugene Mustafarajin e Tom Doshit. Individi i cili është anatemuar kaq shumë, është folur kaq shumë për të nga ndërkombëtarët, nga politika e brendshme, nga Sali Berisha, nga ata që e kanë akuzuar që në fakt merr pjesë në zgjedhje në atë mënyrën e tij, të cilën unë nuk do ta etiketoj se kam bindjen që ai vet nuk ka pasur asnjë problem të thot ato që janë plus minuset në çka është dëgjuar komente për të. Tom Doshi, pjesa e dytë. Dhe në pjesën tjetër të Top Story-t sonte do të keni një intervist me vlerë sa i përket Michael Granoff, është kryetari i bordit të fondit Amerikano-Shqiptar, i cili është një fond i cili ekziston që prej viteve 93, 94, 95 zyrtarisht i nisur nga presidenti Clinton dhe që në ditët e sotme e keni dëgjuar politikisht të emëruar sa i përket dy projekteve të mëdha, Butrintit dhe Amfiteatrit Durrësit. Është pyetur për ato koncensione dhe çfarë do të thotë të ketë një filantropi, fondesh amerikane në Shqipëri dhe a mundet të anatemohen investimet amerikane të këtij lloji sa i përket transparencës. Michael Granoff do flasë për gjithë misionin dhe shumë element tjerë që janë interesant sa i përket një individi i cili në fakt është kryetari një bordi që vepron globalisht me fondet amerikane dhe të buxhetit. Mirë. Në mënyrë të menjëhershme, duke shfrytzuar minutat, mirëmbrëma Tomo Realizoti. Mirëmbrëma. Kënaqësi që të kam këtu. Kënaqësia ime. Përgjithsisht ke heshtur në këto kohë dhe që besimi për të ardhur në Top Story sigurisht lidhet dhe me kredencialet që kemi të dy në marrëveshjen e fjalës sa i përket të folurit për gjërat që vlenë, duke lënë mënjan klikimet për lajmet që bëjnë buj, çfarë tha për këtë, çfarë tha për atë. Besoj do të kemi këtë qasje dhe këtë meritojmë të kemi, në fakt. Por të morë, nuk mund të lë pa shfrytzuar faktin që ti je një mirë politikën e jashtme, në qasjen time, në opinionin tim. Sot, dje, këto ditë, nuk pritej që të kishte një tension në veri të Kosovës. Kosova ka përsëri sfidën në radhës. Ne kemi bërë shumë diskutime sa i përket qasjes së Albin Kurtit për marrëveshjen e Ohrit apo atë që quajtur shpesh marrëveshje amerikane, sa i përket le të themi negociatave Serbi-Kosov. Kurti e pati një le të themi pikë të ulët elektorale në momentin që u duk se ishte shumë me një kompromis të madh ndaj kësaj marrëveshje, por në këtë moment, nëse po e përdor Kurti politikisht për të rikthyer pikët vetes që konflikti në këto 3 ose 4 komuna janë paka shumë që janë fituar nga shqiptarët, është duke i ngritur pikë politike Kurtit dhe duhet menaxhuar ose jo kështu, ndërkohë që ne e dimë që Bashkimi Evropian, Blinken, thotë që kjo nuk është mënyra më e mirë për të menaxhuar konfliktin dhe që pala kosovare, policia kosovare duhet të ditë të sillet ndryshe. Po ndërkohë forcat e KFOR-it janë aty, ndërkohë sot një makine Top Channel-it ka qenë në aty dhe unë kam parë atë pamje që kanë parë shumë shqiptarë se si një serb me kapuç i gjuan me thik një makine të një media shqiptare. Si është sot situatën, çfarë mund të themi midis një konflikti i cili ka ngjyra etnike dhe një konflikti politik që s'do të kishte ngjyra etnike si do të menaxhoje? A do ishin të dy njësoj? Faleminderit për ftesën, faleminderit për fjalët e mira. Ju keni qenë një kolege nderuar në parlament dhe mua, pra me që u shpreh dhe unë po e shpreh si herë e parë në këtë bisedën, e ndjej
dhe një boshllik në parlamentin që mungojnë zonja të artikuluese të fortë të parlamentit shqiptar. Dhe një herë faleminderit për ftesën. Kthehem në pikën që u folët. Shikoni, politika e jashtme është një kapital i madh kombëtar për gjitha kombet. Për vendin si Shqipëria është ekzistenciale. Shqipëria, shteti i vogël Shqipëri dhe Kosova dhe shqiptarët kudo që janë, e kanë arritur ekzistencën e tyre, pavarësinë e tyre nëpërmjet politikës jashtme. Kuptohet dhe lëvizjeve guerrile partizane, sepse aq janë potencialet e një kombi të vogël. Janë arritur nëpërmjet politikës jashtme. Dhe kthyrja e politikës jashtme në populizëm dhe për konsum të brendshëm dëmton shumë ekzistencën e një populli. Dhe kjo fatkeqësisht nuk ndodh këtë herë, po ka ndodhur gjithmonë në historinë e Shqipërisë. Rëndom ka ndodhur. Them që duhet kemi një gjë parasysh, Kosova është një fenomen botëror, nuk është më vetëm fenomen shqiptar. Është një fenomen gjeopolitik botëror. Pse? Është sepse me që pavarësia e Kosovës u bë e mundur nëpërmjet superfuqisë botës, nëpërmjet amerikanëve, do thotë që ka interes botëror. Dhe në mosnjohjen e Kosovës u përfshin fuqitë mëdha botërore, si Rusia edhe Kina, do të thotë që Kosova është një element i politikës botërore. Dhe lëvizja jonë e vogël rajonale duhet koordinohet me lëvizjen globale. Pra, duhet koordinohet sepse ne ekzistojmë fanë një aleati të fuqishëm me Rambojene, me gjithë që kanë fanë njerëz me bombardimet, dhe duhet të tërkohës në koordinim duke përdorur qëllimet tona, dëshirët tona, të drejta, por politika në botë nuk funksionon në bazë drejtësisë, funksionon në bazë forcës. Masë ka dy elemente në politikën e jashtme, një është real politika e cila sipas shprehjeve të amerikanëve është që ne jetojmë në një botë të rrezikshme dhe në këtë botë të rrezikshme për tu respektuar dhe për tu marrë seriozisht duhet të ishim fortë. Dhe nëse kthehemi në këtë lloj botën e interesit, ne do duhet të dimë të koordinojmë interesat tona me interesat madhore. Po, arrisemi edhe një herë këtë? Po. Pra, ta rithemi qartë për shqiptarët, për këdo që e ndjek politikën edhe si një vokacion, jo vetëm si pjesë e jetës. Ne ekzistojmë si pasoj e aleatëve ndërkombëtarë, kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, sigurisht një periudhë caktuar Austrisë për Shqipërinë e me radhë, se s'kemi kohë të përmendim gjithë ata që janë kontributorët e ekzistencës tonë. Dhe nga ana tjetër, ne duhet koordinohemi me aleatët tanë ndërkombëtar, nëse duam të ekzistojmë, se s'ka një mënyrë tjetër, se jemi kaq me kaq pesh, le të themi. Dhe fundit, element të morë që duhet ta theksoj, që mos hiki pa u vendosur kjo pikë, është le mos kemi iluzione. Nuk ka drejtësi absolute në gjeopolitikë. Kush e meriton, kush e ka historinë. Po thuaj se nuk ka fare. Drejt fortit shkon logjika dhe me të fortin ne duhet kemi fatin që të kemi bashkëpunimin dhe të koordinohemi, që të mbijetojmë, që të mbiekzistojmë dhe të zhvillohemi. Tani kjo duket pak, mund të duket sepse fatkeqësisht në shoqërinë tonë, u mendoj se do ta kthejmë në bisedën tonë brendshme. Ne po përjetojmë në këtë kohë që përjetojmë një idiotizim total të shoqërisë. Idiotizim total të shoqërisë. Sidomos në politikë. Kulmi i popularizmit që ndodh në Shqipëri, si në botën e politikë në brëshme, si tjashme, folklorizimi i saj në çdo skaje, ka prishur racionalizmin politik për interesat e kombit shqiptarë. Që do të thotë? Që do të thotë, pra, nëse ne shikojmë vetëm nga ana emocionale, gjithçka që ndodh atje, por dhe në Shqipëri, rrezikojmë mos e shikojmë në mënyrë racionale. Politika e jashtme, edhe në vendet shumë të zhvilluara, me që përmendet Gjermaninë, cilësohet si një kapital i madh kombëtar me të cilën merren njerëzit më serioz të fushës së saj. Dhe në rastin ton është më jetik se i Gjermanisë. Ne nuk mohojmë pra për pjekjen e të rive e njerëzve shqiptarë që sakrifikuan jetën dhe bën, por qëllimi final është arritur nëpërmjet diplomacisë, nëpërmjet aleancave botërore që ne sot gëzojmë shtete, siç e ka shteti i Kosovës dhe kjo. Dhe kjo duhet koordinohet, duhet na shqetësojë dhe deklarata e sekretarit shtetit. Më i koordinuar. Vučić apo Shikoni. Albin Kurti? Pa i përmendur në emra sepse Albin Kurti nuk kam pa e shikoj si njëri simpatik të politikës shqiptare. Por politika jashtme është, shikoni, ne në politikën tonë të brendshme, duke qenë një vend i vogël dhe me pak peshë, lejojmë edhe me këtë popularizmin e tepruar, mund të bëjmë shumë gafa. Në politikën botërore gafat mund të nxjerrin përgjithsisht nga politika. Dhe mund të kenë kosto të mëdha për ekzistencën e kombit. A shikojmë patjetër Vučići është në nivel i lartë i politikës ndërkombëtare, është vetë struktura e Serbisë. Fatkeqësisht Serbia ka prodhuar në Ballkan gjithmonë elita që kanë pasur akses në perëndim. Por
është një vend me një demokraci hibride, por shumë i rrezikshëm nacional, ndaj shqiptarëve dhe popujve të tjerë të Ballkanit. Por në rastin e Kurti sot, Tomar. Domethënë, ai thotë që ka pasur edhe nga BE-ja reagim, thotë që ata kanë fituar zgjedhjet, kryetarët e komunave kanë fituar zgjedhjet, do shkojnë te godinat e tyre. BE-ja thotë për sa kohë që një profesorit, për sa kohë që atje ka protesta para të serbëve, të popullatës serbe, para godinave të komunave, të bashkive, pra, atje, nuk mundet që legjitimiteti formal të jetë legjitimitet faktik. Pra, se ke marrë zgjedhjet juridikisht, kur ti ke një opozitarizëm kaq të madh nga serbët vendas aty, ta konsiderosh këtë që kjo është një normalitet dhe ata duhet të hynë. Çfarë duhet bënte Albin Kurti? Thoshte mos hyni tani në godina, apo çfarë duhet bërë në kushte? Unë mendoj që nuk duhet të faturojmë vetëm me Zotit Kurti këtë gjë. Por duhet kuptojmë, unë shikoj politikën e jashtme të Shqipërisë dhe të shqiptarëve në tërësi një dështim. Sepse të arrish të marrësh nisma ose të ishi qartë ku do të shkosh, duhet dish dhe kapitalin që i ke, si të mbrojtjes, po dhe të politikës jashtme. Duhet kemi një gjithë qartë. Sot ka një luftë në Ukrainë ku është përfshirë gjithë Europa. Pra e ka debat të brendshëm politik dhe e ka të debat, po këthemi të Gjermania, cila ka thyer një mentalitet të thellë politik që nga lufta e dytë botërore, që ka dërguar armë në Ukrainë. Pra, ka ndryshuar shumë, ka ndikuar shumë në mentalitetin europian. Amerika është në brendësi me ndimesa në përmjet NATO-s në Ukrainë. Dhe Europa në tërsi është e lodhur në zgjerim të konfliktit. Kjo duhet parë në mënyrë geopolitike. Nëse ne mund përdorim, kjo është e drejtë që thatë ju, taktika juridike që të shkojnë zgjedhje, jo, do ta shikojmë nga ana politike, geopolitike. Do ta shikojmë nga ana e marrëdhënieve ndërkombëtare. Sepse nëse Rusia është në një problem dhe do të hapi konfliktin, Rusia ka mendime që mund të hapi konflikt në Moldavi, të zgjerë konfliktin, në interesin e saj, të zgjerë konfliktin në Ballkan, nëse do arrit ta bëj. Ti nuk mund të flasësh, jemi pra, duke thënë. Ti kaq i vogël sa do të jetë, do je i lidhur në zinxhir të madh botëror. Ti nuk mund të flasësh për të drejtën e madhe që ke ky vend i vogël, por kundrejt pa mundësisë për të qenë me një drejtë madhe në një hapësirë më të gjerë, nga e cila varesh. Unë mendoj, bravo. Unë mendoj që shqiptarët në këtë kohë, parlamenti shqiptar u keni qenë ju, edhe Shqipëria, duhet mendoni në këtë kohë, e cila ka qenë një kohë totalisht pro-shqiptare, në një strategji mbrojtje të përbashkët, edhe ushtarake, edhe të politikës jashtme. Duhet kishte dy qëndrime, i kryeministrit të Shqipërisë dhe i të Kosovës. Duhet të ketë një koordinim, nuk mund të ketë një sjellje fëminore. Prandaj mendon që Vučić është një hap para me sa duket, por ose së paku që Albin Kurti nuk po bën zgjidhjen e dur. Ja t'ju marr një shembull, keni parë ndonjëherë ju që Vučić të mos koordinohet me serbët e Bosnjës, që Dodik është njëri shumë problematik në Bosnjë, sepse ata janë politikanë serioz. Pra ti thua që pavarësisht se ç'mendon, gjithsesi nuk duhet të dalë një kresh midis tyre. Nuk do të ketë kresh midis tyre, ju keni pasur. Pavarësisht se si e mendoj. Dhe në sytë pra, Merkelit. Por në sytë tuajve, pavarësisht se njëri mund të ketë drejtë dhe jo tjetri. E di pse i quaj unë idiotizim shoqërisë. Nuk ka ndodhur në 100 vjet shtet Shqipërisë, kjo është bindje ime, që dali i pari i Shqipërisë me dajre nga veriu deri në jug dhe tjetë sot fitus. Ky nuk është vetëm problemi i opozitës, ky është problemi i gjithëve neve. Por po kthehem prapë te kjo. Duhet një koordinim. Keni parë që Vučić mos ketë koordinim me politikanët e zonave serbe që janë jashtë Serbisë? Ka një koordinim perfekt. Sepse është i qartë për politikën e jashtme serbe, është i qartë për interesat e Serbisë, ndërsa shqiptarët nuk janë të qartë. Mund të jenë të qartë njerëzit dhe shumë zotni lerë, por politika jashtme shqiptare, por edhe politika strategjike e Shqipërisë. Sepse më lini të shkojmë, më lejoni të shkojmë më lart. Tani ne kemi garantues të sigurisë së shtetit të Kosovës Amerika. Amerika në jo për i kohë gjatë do të shkëputet nga Ballkani dhe mund të shkojë në dedin kinez, sepse ka një konflikt arshëm që është Kina dhe Tajvani. Dhe mund të jetë gjendën në konflikte sepse është një superfuqi e botës. Amerika mendon globale, nuk mendon rajonale si ne. Është një fuqi shumë e madhe për të menduar hallet dhe drejtsinë tonë në një zyrë apo në një komunë të vogël, e cila është e drejtë për shqiptarët. Por do të shkojmë nga ai, i cili na jep ne garancinë e ekzistencës, në një këtë ardhme do shkëputet me një përplasje me një fuqi të madhe botërore siç është Kina, si ekonomike dhe si ushtarake. Po bën luftën, po ndodh një luftë në Ukrainë, e cila po zgjat shumë
Dhe shqiptarët në këtë kohë që kanë pasur kohën e tyre, duhet të mendonin që të unifikoheshin në një strategji kombëtare mbrojtje, në një strategji kombëtare politikës jashtme dhe të ngrimit dhe të integrimit. Që mos të shkojnë në kundërshti një pale amerikane që ka një shqetësim më të madh global për të zgjidhur. Ne mund themi dhe mund mbledhim, ne mund mbledhim dhe mbështetemi për. Ne mund mbledhim dhe mund shqetësohemi sa do të mund themi që ajo që tha sekretari i shtetit është pa drejtë. Por sekretari i shtetit në Amerikë është ministri i jashtëm. Dhe nëse ministri i jashtëm atakon dhe thot këtë gjë është problem për politikën shqiptare. Është për Shqipërinë, jo vetëm për Kosovën. Sepse duhet të jemi të qartë. Kosova bëhet e pavarur nga amerikanët. A do thoni jo ali zot, kjo s'është e drejtë. Ora në këtë botë unë mendoj, tani kam qeftë të citoj, ka i citet të Nietzsche si thot në këtë botë nuk ka vend për drejtësi. Bota është forcë. Unë kshu e shoh nga ana politikës reale. Fatkeqësisht po kshu është. Po kshu ka qenë gjithmonë. Prandaj njerëzit flasin gjithkohës për Amerikën, sa është fort. Dhe në të gjitha eksperiencat çështja është forca, ku është le të themi leva e forcës. Po mirë, këtë qëndrim që ke me politikën e jashtme, nuk e ke me politikën e brendshme kur vjen puna tek diskutimet e referencave të sekretarit shtetit apo të përfaqësive të huaja. Pse ke këtë Jo, nuk e kam të disbalans. Unë jam i qartë me këtë. Jo, s'do të quaj disbalans, xhanom, do të quaj dikotomi, le të themi kështu. Domethënë, dy qëndrime të ndryshme, nuk kjo jo domosdoshmërisht krijon disbalans. Jo. Fare. Unë mendoj që kur zgjodhe ta njohësh verdiktin e majorancës në Partinë Demokratike me Sali Berishën. Cila ishte qartësia që të erdhi në mendje? Jo, unë nuk kam parë ndonjëherë këtë sepse unë nuk mendoj që Sali Berisha rrezikon ekzistencën e kombit shqiptar. Kjo është diçka komplet tjetër. Dhe kjo këtu brenda është diçka tjetër. Unë mendoj që Berisha është një njerëz, po kthehem në politikën e brendshme shqiptare, që kjo mund të ketë kosto vetëm për politikën e brendshme. Kur flasim tek politika jashtme është një dimension komplet tjetër dhe tepër e rëndësishme. Them pak këtë çështje të amerikanëve se kam dëgjuar shumë që përdorin edhe kështu fjalë euroatlantik që më duket si një anije kështu në ndërtesë amerikane, që unë e quaj banalitet këtë si fjalë, por flas për veten. Nëse amerikanët ose nëse nuk do binte muri i Berlinit, to morali zoti do ishte 100% në spaç. Sepse duke qenë i biri i një njeriu që ishte në spaç, me një gjysht varë, do ishte sepse kështu ishte struktura e komunizmit në gjithë botën. Ndërsa pjesa tjetër që janë në PD-n, edhe ai riu që rikthye, por dhe Berisha nuk do ishin spaç. Do vazhdojnë jetën e tyre në profesionet e tyre të vogla shqiptare. Pra, triumfi i Amerikës farë të mirësish në botë bëri që edhe në atë familjen time të vogla, po gjithë shqiptarët e tjerë që të jetonin në liri, sepse lufta ftohtë vendosi rënien e komunizmit, rënien e murit Berlinit. Unë them këtë gjë që në politikën e brendshme politika ka një gjë, në politikë këto janë fushat politike. Dhe ju ishit vetëm politik pa ju prishur emisionin, dhe e kuptuat që ju apo unë dhe të tjerë nuk ndërtojmë dot fusha të reja politike për të bërë me dimet që duam ne. Partia Demokratike pati një betejë me një njeri që është themelusi i saj dhe është figura e saj e fortë e Partisë Demokratike që është Berisha. Dhe këtë nuk, madje edhe Basha sot është produkti i Berishës. Gjithçka është produkti i Berishës në atë parti. Unë e kam ndarë në emision dikushme në disa etapa politikën shqiptare, moderne. Them që në Shqipëri ka zogist, sepse unë ndërtua një rrym mendimi, ta shi mund të jenë zbejur pak, ka enverist, ka dhe berishist. Pra, po nuk ka ende ramist. Ka dhe Partia Demokratike ka berishizm për në vetës, ka njërës që e adhurojnë si lidhë. A sjella i në pushtet? Kjo rrym, jo. Vetëm kjo rrym nuk sjell në pushtet. Dhe mendoj që në situatën aktuale, pa këtë berishizëm nuk vjen dot pushtet. Jo vetëm me këtë. Të duhet të ndërtohet sipas me një konfederat e djathtë me të gjithë demokratët që e duan që nuk e duan, që mendojnë si Ali Zoti ose si Ali Zoti. Të krijohet një front i madh opozitar dhe të ketë një teori kritike brenda opozitës, sepse edhe e din çfarë më vjen më keq. Ne si opozitar ose si opozitar, sepse opozitarët në Shqipëri që janë kohë komunizmit, kritika në një vend totalitar, ka pasur një kosto të të mërshë e jetë. Ka shumë njerëz në Shqipëri që nuk kanë varë, sepse kanë thënë mendim, kanë kritikuar. Sot, pas rënjës komunizmit, nëse je opozitar, rrezikon bukën e gojës, rrezikon të ardhmen tënde, rrezikon ekzistencën tënde. Dhe opozitarizmi në Shqipëri lidhet me ekzistencën. Dhe këta njerëz që kanë shkatruar gjithçka vetëm për një bindje të tyre, sot nuk më përfaqësohen me këtë gjendje që është opozita shqiptare. Ky është trishtim i kritikëve dhe opozitarizmit shqiptar. Dhe është një fatkeqësi dhe djathtësi shqiptare e cila nuk është e unifikuar. E majta është e gjitha unifikuar.
sepse për mua e majta në Shqipëri, klasë Partinë Socialiste, është një parti që lajmë ver Hoxha. Ti një cikur se nëse flasë për zonin tim, ose në zonu ku keni qenë ju, ata nuk votojnë Rama, ata votojnë ende një pjesë të vjetërve, votojnë partinë... Vazhdojnë partinë, votojnë partinë e verit, dhe cishë një parti totalitare. Dhe prandaj e djatha është në vështirësinë e saj. Por zgjidhja sot në këtë gjendje, do të ishte një konfederatë e djathtë, një kolegj, i cili të përfaqësonte të gjitha mendimet e shqiptarëve. Dhe atyre që janë liberal, dhe atyre që janë djathtë, dhe atyre që duan apo nuk duan Berishën, po të ishte një koalicion i madh, sepse unë e shikoj PD-n si parti në një vështirësi shumë të madhe, e cila nuk do arrij dot për mua. Po don e ke fjalën, po don me logo zyrtare apo po don logo zyrtare, kam përshtypjen që do shkoj edhe mëse po shikoj në të logo zyrtare do vi Basha. Dhe kjo është e pashmangshme. Pa pastaj kjo është kthyer në një gjë. Ka një habi këtu, s'ka një habi këtu. Jo, nuk ka habi. Gjithë lëvizjet ishin që të rikthej Basha në logo zyrtare. Ka një zonë. Jo, nuk ka habi. E di, thash këtë them me keqardhje. Mund të ketë një keqardhje. Sepse e di pse ka keqardhje, se ne jemi gjithë nuk ju jeni tash në profesion tjetër. Po si opozitar demokratën Shqipëri dhe djathtë Shqipëri kanë sakrifikuar shumë. Po sakrifikojnë jetën e tyre. Ka njerëz që marrin telefon dhe unë urrej ose quajnë populizëm, që sigurisht në parrethina ju kanë ju cënohet shtëpia, ju cënohet puna, ju cënohet jeta. Sa kanë sakrifikuar shumë në një vend varfër. Në Shqipëri është një vend i varfër, është një vend shumë i varfër. Dhe të vetmi që po vuajnë janë ata që kanë qenë nëpër komisione, që kanë qenë në mrus, si ju keni qenë vend nëpër fushatra, ju e dini sa të trishtuar janë ata, sepse nuk kanë asnjë të ardhmë. Dhe sa e vështirë është t'i thuash atyre, vazhdoni, luftoni prap, pa një projekt. Nuk ka sens. Të kësaj logjike që thua ti konfederat, apo diçka tjetër. Unë mendoj që siç ndodhi edhe në Turqi, ose ku do ndodhi dikur, duhet një front i madh opozitar. Ne po shikon gjasa të marrë që të ketë vullnete politike, mirë fillta, për te deklaratave konferenciale, do me thënë, shikon që të ketë vërtet vullnete që thua që po, ne do ulemi dhe do mbledhim gjithë faktorët që janë dhe do të ndajmë këtë histori me kontraktualitete. Sa vlen ti, vlen 5%. 5% të kësaj konfederate, si që quen ti, do të mbulosh ti, do të marrësh ti si përgjegjësi politike dhe si bashkëpunim. Shko, për mua, ne kemi pasur brënda biseda, pra aty të grupi që e mund, dhe po duhet, ose po shikojmë gjithë gjithë një zgjedhje për Shqipërinë e Berishën. Në sytë e mi, dalja e Bashës, dhe kjo mund tjetë rikthen të një debat para një viti. Dhe po të shikojnë ju të gjithë mediat, duhem zduhem dhe posicionon në këtë debat, i cili nuk përdo në zgjedhje politike, i cili është komplet shterë. Dhe që është bërë pa fund. Pikrisht që opozita mos të meret me rëbërin e vetës, sepse për mua opozita një 6 muaj të meret vetë me vetën. Të rigjej mundësit si të unifikoj gjithë shoqërin, sepse arritja ma e madhe e Shqipëris ka qenë pluralizmi politikë, i cili ka ndollë në 90-91 me kostot mëdhaja, njërzore, duke filluar që nga burgjet, që nga revolet e spacit, që nga greva studentve, deri tani. Dhe kjo rrezikohet në Shqipëri. Pse rrezikohet? Se njerëzit duke qenë në varfëri, duke pasur një varfëri të madhe dhe kulturore, e quajnë diçka të lehtë, jo është diçka shumë e madhe. Njerëzit në demokraci realizojnë veten, njerëzit në liri realizojnë veten dhe bota qytetruar është produkt i mendimit, është produkt i kulturës. Ne përbërdojmë një shoqëri vetëm me talava, vetëm me ordinerlik dhe ne nuk mund t'jemi. Dhe vetëm teoria kritike që është opozita mund të ribëj shoqërin, të ridimensionoj shoqërin. Ka ofertë kjo opozita pavarësisht se? Tani, ka ofertë të... Dalja se së mërova, dalja e zotris tjetër, do mbaj këtë tension. Dhe opozita nuk do meret me vetën edhe me qeverin, po do meret me vetën. Je fajson Lulzim Bashën që shfaqur të ashti... Jo fajson, nëse fajson. Pra shikon si një faktor dëmtus të një konfederatet mundshme? Pa tjetër që po. Të duket i përdorur de facto të morë, apo thjesht si shikon agendën e vetë personale? Nëse do kishte një defekt, nëse do kishte, ka shumë defekte, që Berishës do t'i ngeli pa falshëm, është rikëthimi Bashës. Rikëthimi, jo, marja Bashës në politikë. Se ta shi që e shikoj me qëtësi, ku shikoj artikulimin politikë, unë jam si ju, unë jam e ju, ju jeni unë jam ju, mizerabël. Pasit tezë politike. Pasit gjithë, të mbaroj, e kam fjallën për Bashë. Po e didi. Dhe e kam fjallën dhe për përgjë. Unë shkëputa, po s'doja të shkëputa e shamë. Nuk ka problem, e, tani, të djosh fjallime, se është nuk duhet të merem, dhe po bëj gabim që po merem, që politika re, politike vjetër. Që njeri ju, që shioj më shumë politikën Shqipëri, ministri brëndshë, ministri jashtë, ministri transportesh,
kryetar bashkie, kryetar partie. Dhe të flasësht në këtë ju, si kur vjen nga banka e shkollës, kjo është psikoz. Është psikoz. Por ka disa që kjo nuk ka marrë racionalitet. Të marrë, ka disa, edhe këtu, të këshkallët, ndërsa vija një ditë, kur Basha kishte njësur 2-3 takime të Rogneri me të rindë, mos ka bohe, thonën që pëmire bëri që u këthyje se jasë edhe Berisha nuk e doli. Shikoni, unë mendoj dhe e them haptas, nuk kam asnjë problem. Berisha në Shqipëri ka qenë një talent politik. Sot ai nuk e merr dot pushtetin vetëm. Ky është mendimi im. Por është i domosdoshëm të votat dhe i berishizëm që është PD. Së shumë dominant. Por nëse Berisha, doktori dhe shumë demokratë të tjerë do unifikohen të bëjnë një konfederat apo qojnë si do një kolegj ku të përfshihen të gjithë aksionerët opozitar, një front të madh opozitar, për të shpëtuar Shqipërinë, jo Berishën dhe PD-n apo Ali Zotin, po për shpëtuar Shqipërinë dhe për të rritur pluralizmin, nesër Edi Rama do të jetë bindur për këtë. Me 90 apo 100 deputet të ndryshon kushtetutën dhe të bëhet president si Erdogani. Sepse po ta shikosh, Putin, Vučić, Erdogan, edhe Ram janë një pjesë një sistemi ri politik, i cili pushteti, partia shtet të punson, të ushqen dhe prej saj të ekziston. Dhe kjo parti shtetë shumë shpejt do shkojnë në falimentim total se që ndodhin komunizm. Se nga do bërojnë këto të ardhura, të të punësuar pa fund në një shtetë. Shteti jeton nga taksat e njerëzve. Nga do bërojnë. Dhe ne kemi hyrë në një rrugë pa dalje. Dhe ky është problemi kryesor. Opozita duhet të reflektojë. Për hirë të njerëzve dhe për hirë të Shqipërisë. E ti parashikon që në rast se vazhdohet kështu. Po, pa tjetër. Rama ndryshon kushtetutën. Po. Disa thonë vë në lëvizje dhe sistemin me prim, por ata që nuk e kuptojnë është që partia e cila nuk merë më 51% votave, po partia e cila merë më shumë vota se sa çdo parti tjetër me një herë ndërton qeverisjen, ndërton qeverin, dhe këtë do të bëj dhe me disa vota të disave që sot janë ka una opozitar, dhe s'duhet të them më shumë se kaj, se kjo është thjesht një, lecemi një skenar që diskutohet, dhe në rrasë opozita nuk e mbledh vetë vetën, dhe nuk prodhon një agent... Për mua një front të madh opozitar. Frontal opozitar. Sepse. Dhe kjo është një gjë vërtet që... Rama ne kemi president, sua, pas... Rama nëse merë numërin e votave dhe me këte industri, sepse po të shikojmë zgjedhjen në Shqipëri, ka qenë pjesëmarrja e ulët. Ka qenë e ulët pjesëmarrja. Qeveria ka ndërtuar një perfekcionim të blerjes së votës, ka një industri të tërë, ka nevojë ta blej sot të marrë se në jo, tërtet ka, kam ka nevojë, ka nevojë. Unë më them mundi themi qarkun tim. Shiko, në qoftë se dikush e di. Jo, ka nevojë. Qartësin që shiko se këtu nuk ka shumë shanse përfitore. Për cilën arsye duhet të investohen? Jo, ka njerëz, ka një. Se Rama të marr bëri dhe falënderimin për mua më ironik të mundshëm në një fushatë zgjedhore, që e gjeta edhe tek Lul Basha në momentin e parë, ë. Kishte një bashkim verbash. Rama tha faleminderit të gjithë atyre që nuk erdhën në zgjedhje dhe kam thënë shumë herë këtë gjatë maratonës zgjedhore, më zhduk një nga intrigat më të mëdha politike në fakt si falënderim, faleminderit atyre që bojkotuan. Realitet. Dhe të njëjtën gjë thotë dhe Basha në këtë takimin, në fillesën e takimit me Trint, i cili thotë që ju jeni një pjesë atyre që e bojkotuat se nuk pranoni këtë politik. Pra bojkoti është arritja e demokracisë. Edhe në kohën e komunizmit, i cili ishte një sistem vrastar, me ideologji vrasse, i ndërtuar me mbi kocka njerëzish, bazojnë një koncept filozofik që ishte marxizmi, marxi, e kombinuar me të brutalitetin sovjetik, leninizmi, ku në botë në përmjet shkollës Frankfurt, përëndim, tentonin të shkëpusin nga Lenini, nga Stalini, kishte një koncept ideologjik, dhe kishte edhe shoqëri njerëz që të lexonin, përpiqeshin, ishin rritur me Sanremo një gjë. Fatkesia Shqipërisë sot është ky idiotizimi kulturor, ky banaliteti politik dhe mbreti i tallavas reale. Është kryeministri shqiptar, i cili është një njerëz, është një cirk boj, është një klaun që u bën teatër shqiptarëve dhe u pëlqen. I cili, Tomar? Po ja ka njohur, po do po. Jo, një minutë. Përveç se ja kemi njohur. Po. Se s'kemi se si mos ja njohim se ja ka njohur fakti që ai ja ka dalë me këtë formulë deri diku. Ai arrin bën dhe autoironin. Mbasi e kupton që në rrugtimin e tij politik. Po.
ka arritur të bëj dhe këtë, të ngrej dhe dajren, të bëj dhe këtë tjetrën. Në një moment saktuar, nuk e di ke parasysh, kur imiton ata që rrugës i thonë Rama ik, a i thot, kaloj e i pari me Rama ik, Rama ik, kaloj dhe i treti, dhe kalojnë këte i thot, edhe sikur luajnë me Arushën. Shiko. Pra, a i e ka shumë qartë që është në një autoironi periudhë të politikës vetë. Dhe e di në cilën fazë kulturale dhe sociale dhe shpirtërore është Shqipëria dhe bën dhe këtë. Tani, kjo nuk është një çmim për të keqen apo për të mirën. Kjo është thjesht për ta parë faktikisht që strategjikisht nga pikpamja e publike sa ai e ka kapur këtë. Një minutë për ty të fundit se jemi në fund të këtij momenti. Shikoni, unë nuk e ndjek shumë dhe unë më duket shumë banal Rama. Unë mendoj që banaliteti është shkatrimi i shoqërisë. Nuk shikoj ndonjëfarë suksesi, shikoj një pjesë madhe shqiptarëve elitar, qytetar që e kanë braktisur vendin, shikoj një industri makineri e cila idiotizon shoqërinë nëpërmjet medias, sepse politika është perceptim, idiotizon, e ka kthyer të gjithë kulturën shqiptare në një tallavat madhe dhe duke shkatruar këtë gjë, duke pasur një kombinim ndërmjet mafias, blerjes votës, përdorimit të shtetit. Ne si opozitë do të prodhojmë edhe me vjedhjen e 2025-s 800-900 mijë vota, do të prodhojmë një frymë. Jemi detyruar sepse ne jemi në një situatë komplet babarabartë, dhe tini të sigur se me që erdi biseda drejtë fundit, dhe në qarkun tim, ka qenë gjithë policia dhe ministria brëndshme. Ne jemi njerë civil, ne nuk mund luftojmë ndaj një shteti militar, policesk. Ka qenë e pa mundur, por duhet që Shqipëria të ketë një opozitë madhe, një front opozitar, për të shpëtuar vëndin nga kjo fatkesi e madhe që po i qaset, nga ish partia punës, sepse ju thëtë Rama aftë, jo, Rama të ishte në kraun e djath, do të amenin totalisht për të marë. Është të partia në verit, nga strukturat e lëmë pas, e cila është një partia madhe në Shqipëri fatkesisht, dhe e djatha dhe përdoja, duhet bëjtë shudira politike që të kaloj të majthën, dhe është fati ti politikë sa i vjen nga një histori sovjetiko shqiptare. Nuk është rastësisht atje. Të mërë, me një po se jo të thatë që nuk mjafton, por na duhet. Shikon gjasa që ka mundësi për ribërje, kampi opozitar, po e quaj unë shtimë. Unë shikoj sepse dersa ka shqetsim dhe ka kritik brenda njerëzve, mundësia është. Ka filluar kritika, po thua. Pa tjetër, ka. Ka filluar kritika. Të gjithë bashkë mund të gjenë një opozit, të gjithë shqiptarit janë të trishtuar. Janë dhe të majtët të trishtuar sepse vetë politika, vetë pushteti total do bëjë që Rama të merët me të vetit. Ti do jesh mendja kritika aty brenda, apo do të marrësh... Dhe themi një kryq përgjegjësie. Shikoni zonë. Po pa tjetër, ne jemi të dëgjo. Edhe reagimi në një koncept përgjegjësie të gjithë janë të përgjegjshëm. Por ju e dini që Shqipëria ka një problem të trashëguar nga komunizmi, sistemi totalitar. Kultin e individit. Kryetari është partia, partia është kryetari. Dhe këtu jemi rrotulluar gjithë ne dhe nuk dalim dot sa do të themi. Ky është një gjë e trashëguar nga sistem që erdhi. Dhe unë mendoj që kolegji do shpëtoj partia në kryetarë. Kolegji? Po, kjo është i propozima, a do realizohet kjo? Sepse edhe e majta liberale, edhe partia socialiste, mund të kishe mundësi të liberalizohet. Kërsenohet në kjo Rama nesër. Po nesër do vidhi Rami vogël, që është aji bashkisë. Këta e rezikojnë demokracinë, një njërës, shqiptarët e shkrejtë e duen demokracinë. Këta e rezikojnë politikën, sepse po nuk që e partia demokratike, nuk mund tjetë qeveria demokratike. Kjo është problemi kërësori Shqipërisë. Falenderoj shumë, do të kemi rast të tjera të bëjmë diskutime edhe më thella dhe më të gjata. Hapësirë publicitare dhe siç anoncuam, vijoni ndiqni intervistat e tjera. Hapësirë publicitare.